Okay. Ja, maar vlo, ja, si vjes i kjo dit, kybe, me kom prit, po, ka do është zoti që shtu, atër për herë nga kur. Po, po, të në dhe se te ka posti vlo, do me ta. Po, po, nërma, qëre vlo. Kalore. Dy shisha, zetin u pojmar. Po? Dy shisha, zetin merite. One. Vlo, ja. Po, e të qyrim, qa goshtu. Qta qaj? Pe marone. Mere, mere, të se s'jo më ne për qaj, shëqeri pe marone. A, është një? Po, normal, a do qojnë a shëqerin, më s'ta prishe? Je, qojnë, qojnë. Oke, është shëqerin pe marone. Po. Tash? Shamponat. Shamponat. Që, ti një shampon? Ja, anë përdu sapunin. Anë që, qyrë, du, qyrë, ta do ljot, qka të zemë. Me shka tali ka pisane, pse më në dy? Po. Që të njerë një në qëtë, që në sapunin? Që? O, bo, s'ko, bo. O, rizin pe maron? Jo, unë pe maron, rizin ti mene makarona. Qyrë, du, shbre ljot, qka? Qyrë, du. Qyrë, du, shbre ljot, qka? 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 Dy shpageta? Ani një ty një mu që shto, një dhe që edhe mu tash që tash një lëres po mbjen, ty t'jen një qësi, po bomi njësaj. Vlo, shampun? Ka da veç pa, shtë pa pushe, po? Meri te se ti ki në vejtorën për jashtë, unë e kam vecin me, na meri se s'po mbjen. Jo, loqka ja. Asho, pëse? Që ty një pa pushe, mu një pa pushe, mos del fjole në halk, jo më mashtrun, tani njësër, mashtrën, s'kom qef. Vlo, e mire kje se i drejtje. S'kom q Ta është shkapja njësëm. Ta është po ja njësëm, qëka është ti në njëpë? Këmërë, cigaret më rejka. Loj. Armojset. Armojset, doj, për gjysë. A kina bo njetë mu dosi vlozën, pa fjoj, për gjysë. Gjysën ti, gjysën në. Qëtë vishë këshër mirë? Po këshyre. Gjysë që? Gjysën në, që? Qa është do, ojre nga bafë, qa, halal, halal. Qështë të qyshë bërë? Mirë. Qana për... Qitë tepsi për marone? Qitë qajtë, mëse ne komor qajnë edhe... Ani unë për marë tepsin se të edhe që i du flija të nështë ta hona i flinë në i herë. Po të qajnë... Ti tepsin qajnë? Po të qashtu. O, qashtu mirë, por... Dhe shpak... E vlo... Tash njeve... Qito me refikët të në tua... Da? Na kanë metë edhe qito luk... Në qaj sajnë? Po po njo... 2... 3... 4... 5... 6... 7, 8, 9 Vlo Kata dhe shpat Sa, në në cëpa Po, 1, 2, 3, 4 Dhe shpak 1, 2, 3, 4 5, ha? Je, mere, mere, mere 5 Ja, vlo 4 ti, 4 unë He që këna bu njetë në as ma shumë ti, as ma pak u 4 ti, 4 unë A je i knoqën? Po. Mësë po të konë zemra për nëjë sen? Jo, njajtë po më tokën. E tash, masi që i dajtë të mësenet, më gamit, më gori edhe baba. Je ma i vogël. Po. Mësë me dojnë fjollën e për halkë, nuk kom qef, po t'i hepi për parësi, zgellë, merë, qka dush. Daqë më gorin, daqë babën. Ollë? Qashtu. Kur është jeti, Bob? Bob, valoj po vje keq, po vendosa me morën në magarin. Mësë më keq këpëtet i shka lajnë. Po thua? Vala, po vje keq me magarin, për marrë të qysh ma... Ani vetë jali em, qysh të amër me një aty. Po ma lala. Ti mu babëm ki, shala, vesh ju i në të knasim. Ate, bëna lala, se ke hje këshon, valoj, na ke rritë me mundime. Vesh, Hajde në herë, vjen me të morë, me najtë. Për t'i rëshovë në dohëmi. Pisa e me tua, merë ma gorin dhe vetë. Që e djolle? Ja, papëshori. Bo, hajde kur t'kirë shef rina, për e me që t'kirë e i sen... Që t'kirë e ti nevoj për në i sen, lirisht lajmë rëmë bu. Ola, bo shtë, t'jolle t'në të luqë ka ja. Hajde bo. Hajde bo. Që shdojë ka shkru zuët e s'ki qaj bojnë. Kofë dje. Bob. Qa është një i po? Bob një më gjole. Bob. A, për shkën mi që ato dhe u? Që do për e shkua ha u bof ta, më zve. Po për gjole jemi mund tu, atë ashtë ta o dhe buk. A një dhe buk, bo, po anë, po që dhe i buk a gati ti qajtë, dhe u edhe...
Unë që të botë, mu ka të ras? A, në mërë djali jam, vërëlloj baba për që të punë, vesh me qadru. Edhe me punuaj, për shte jam. O, ljo, shka jam baba jam, ta o zemën, haj se të ras me herë. Haj baba jam, zotën puna jam o njëre, që guri je. Ta o zemën, hajt bo. Hajt. Të ras në të kekone. Oj, gru. Pa, a u dak? Ujo, u dam, për çka? Hajde për hajt, kushe mërë gërgjullin plak. Për hajt, gru këtë dhe ty, gërgjullin plak e mërë që këgjëks. Shumë që këgjëks, për te e mërë normal mërë që një që njështë të bëbëdav? Kush me më bëbëdav? Qaj pi cibulli dva vje, qaj vogli? Unë i të rullaf, të më bëdav, ha? Po vëlla pëllë mirë pas kam gullë. Zëtë, zëtë. Ajka mërë mandarin të përkallon babin. Nga. Kërsu mushe men. Nga. Boba. Shkone pagun së të ujë, boba shkone pagun ujë, boba den pazar, boba bled buk, boba bëm qka smës. E, bagari a bën qa smës? Jo, bagari s'bën qa smës, normal që s'bën, saj nuk njeri. E tani? Tani. Po ishë bagari a disa rënë që, në budon? Ala i, dhe që në rënë, ha? Normal. Po ishë bagari për me që rënë, mas pari duhet me ngarku, tani me shkarku. A boba, vetë ngarku, he? Vetë shkarku. Prodhime të zhavorit të gjitha fraksionet për asfaltim dhe betonim, Beta Komerc. Prodhime të ngjitësit të besimi për keramik, Beta Komerc, fuqia më e madhe vendore për rregullimin e rrugëve regionale deri te ato ndërkombëtare. Rrugët tona kanë jetë të gjatë, Beta Komerc, Gjilan.